Durimi ndahet në tre faza. Aliu radiallahu anhu e ka shpjeguar bukur dhe ka thonë: kush duron në sprova që përgjithsisht janë timponuara, ka thonë i ka 300 gradë ke i madhi Zot. Ka thonë kush duron në urdhresat hyjnore, kush duron dhe i fal 5 vaktet, kush duron dhe agjeron qovë dhe verë, kush duron dhe 2.5% çdo vit pasuris e nxjerr në emrin e Zotit, kush duron dhe shkon në haxh me gjithë se është grumbull i madhi njerëzve, duron dhe e bon haxhin në urdhresat që ka urdhëruar i madhi Zot, thot i ka 600 shkallë dhe gratë, kurse 900 gratë që subhanallah nuk dihet më çfiton në xhennet ke i madhi Zot sundusi suprem i këtij universi, ka thonë 900 shkallë dhe gradë i ka ai që është i durueshëm ndaj gjinafeve dhe harameve. Sa ajo ta trondit shpirtin, i rreh zemra për t'u futur në qendrën e bigjozit dhe i thotë: ndal, për respekt dhe duke qenë i durueshëm ke sundusi gjithësisë, 900 gradë, 900 shkallë ka. Gati po i del zemra djalit të ri, o Zoti na falt. Edhe burrave e pleqjve po i rreh shumë ndaj një femre. Se kështu është bërë shoqëria jonë, po e patë ves i ri, tre zemra dhe plak, me gjithë se fiziku të kalon, Zot na fal. Tre zemra fort, gati po del nga krahërori, për nga pasioni, për nga hutimi, ndaj një femre, të huaj, dhe ti bon ndurim në emrin e të madhit, Zot, të runë a i si që runë njerëzit e sinqerë dhe të mirë. 900 shkallë, 900 gradë, të knajsh ty alkoli, t'jep një ndjesi të veçantë, hutohesh pak nga hallet e përditshmërisë, mashtro veten, ndon me pi alkol, bon ndurim ti në emrin e të madhit Zot, e me radhë ka ato gjëra që i kanë dalur sundjuesi madhi gjithësisë, që në fakt prova në raport me to është e madhe, provimi në raport me to është shumë i madh, subhanallahu alazim, i madhi Zot jep 900 gradë, shkon xhennetet e Firdeusit, fluturon atje me të madhe. Ajo që nuk i shmanget dot as njëri është prova në përditshmëri. Sprova që vjen her pas here. Nga mëshira e madhe dhe hyjnore është që çdo njeri, çdo besimtar dhe besimtare të ndershme sprovon aq sa mundet ta mbaj. Kur don Zoti me të shluar rahmet dhe mëshirë, patjetër çdo njeri do sprovohet nga besimtarët dhe besimtaret e ndershme, por e jep me masë, më dhon më shumë se ç'duhet, çka përderdhemi ne. Ndoshta na shef dhe jashtë besimit islam. Kush ishin njerëzit më të durueshëm që pa historia botërore? Nuh alayhis salam, Ibrahimi a.s., Musaj a.s., Isa a.s. dhe Muhammed Mustafaj a.s. 5 gigantët e mdhëjt historisë botërore të profecisë në rjeshtin e parë, 5 më të dallumit nga profetët, më jo nga njerëzit, u quajtën njerëzit më të durueshëm në historikun botërorë.